planning. Nothing of herself. Jemi me Kushtrim Hoxhën, miq të nderuar, aktorin të cilin ju e keni adhuruar, e adhuroni. Se smakë shtupina, në fund të zabeli. Unë e kërë shpreha dëshiren në shku në Amerikë, me shku në shkollë. Si e të riti? Juaj e tha, mirë ani, edhe ka botë pa mundshme për me im ledhë parët. Në më përja se i kohë, më ka lëshu, dhe më thonë, kështu, më kalon të lirë. Robert Sava, a.k.a. Roundface Bob. That's a very interesting nickname, but I don't know who that is. Në grupën humbje kohë këto përplasjet me zvete që jenë njerëzve. Edhe nuk i du, edhe lojme nuk shqyqaj mu, për të rëgoj drejtë. Ti e këqyre emisionin të emja për, jo, bolle ki. Ajo po që po. Bura ja ki! Actually, it was more than a week ago. It was last... You were home that night. Gentlemen, you must excuse my partner and I. Pika, pika vena. Kjo është një drekë e mirë, e langshme, e shishme dhe gjithashtu e shëndeshme. Këto e në tarta tona fantastike, për 15 minutat përgatituna me brumë, me pjekje, me gjitha. Po takohemi sot për ta përgatitur një mëngjes shumë të famshëm të shqiptarët, e që është trahanoja. Bring them on back. E qeshëm, Gjakova është gjithmonë njerëz të Gjakovë vjen të njohëtën që bojnë humor në llogarinë. Tash unë si nuse e Gjakovës, a bën me bo një ashtu me thonë, ku e le ta ma qarlëkin mërë, ku e le, pëse s'pi për me mërë këto. Ato në kanë gjitë ta që në kanë indohë. Kjo është një ndryshimi madhë, se njerë tu kalu vitet edhe për ndryshon. Edhe t'i shetë botën në ndryshë. Kështë që këto si janë të rëndësishme shumë gjanat materiale, si janë të rëndësishme shumë këtë këto sukseset, pa ma këto janë pjesë e jetës. E fokusit dhëtë me qenë ma te për në dashënë.